Ylka ishte vajza me të cilën u njohëm javën e kaluar. Aktori i njohur Flakroni mori rrugë vetëm për ta bërë realitet ëndrrën e saj, dëshirën që ta takojë atë. Kurse sot do të njihemi me një nga vajzat më të reja që kemi pasur ndonjëherë në këtë rubrik. Është Dorela, 7 vjeçarja nga Prishtina, një vajzë shumë e dashur që pasion ka pikturën. Dorela, qështë po ndihesh? Mirë. Ai ke po intervistat e mia? Ai ke po rubrikat e mia tjera? Po. Atë ka pëlqyna një? Po, mu ka pëlqyna një. Cëla është ajo që mas shumë të ka pëlqy? E dyta. E dyta. Cëla është e dyta? Atë kujtot qështë ka qenë apo emri i fëmis? A nuk e den? Ja, nuk me di se kum. Ima. A, Ema t'ka pëlqy. Na Dorelën du t'me kuptu se sot ka pak emociona. Am the pak maharë që jam t'u drith. Po. Për çka je t'u drith? Hajt kalzona, për çka? Se për gërzimin. A, je e gëzushme sot, do me thonë ki emocionet bukra. Po. Dorela, po më tregon sa vjeqare je? 7. Cëllën klasje? Klasën e dytë. Pëlqen me vizatu? Po shumë më pëlqen me vizatu. Se mu më ka tregu mami që ty të pëlqen shumë me vizatu. A ki qak mu bon të ardhë më në piktora? Po. A të pëlqen ty me shku me naj kurs vizatimet? Po. Me kriju, me bo shumë shoqe, me bo shumë shok, me vizatu bashk? Po, shumë. Shumë kam qep me vizatu me shoqe dhe me shoqe. A vizatan shpesh në shpe? Po, vizatoj. Qka vizatan mas shumë te? Njerëzim. Ka në pikturan? Momin. O në përgjidhje momin se dushëm. O në printaj momit që o në kamo ka një qike mirë. Te ki vetëm një vla? Po. Po aj, sa është i kujdes shumë e ty? Ose për shum. Ty? Shumë. Unë putë shumë shumë. E ty? Valla, ose ljom më bukë, mu se më shkë njërë, va. Jo, ti dush me leju, se vla o ty po dënë. Po, dhe, po, unë e du shumë vla vinë, po, ama, kështë e heq të këpënë me hi më dhumë. Sa është ma i madhë vla o, se te? 14. 14 vjeta i ko, po. Do me thonë keni një diferencë të moshës. Unë shkullë me mu bakë, po, ama, është klasën e 9. Po te përveç mamit, babit edhe vlaut, me ka një lidhën. Petë, a muna me të thonë dyshka. Po. A i din që prej që ty në punëtur, a i din këshumë... Këshumë pëlqenë shumë. Po? E qaj e që atë që është ullë e kam në piturja dhe qaj e shumë pëlqenë. Shumë pëlqenë, a? Po. E përveç familjes në gusht kështu të pyst. Po. Mamit, babit edhe vlaut, me ka një lidhën të mashëm. Me babin. Jo, përveç këtyne. Ty gjyshe janë ato të me kërushme shumë shumë, që unë i du. Po, edhe a i ke pati emisionet e mija që zakonisht fëmit përgjedhe ndi kam përbefasi? Po, unë e kom përgjedhë dy gjyshe, nonën e gjive, nonën nevri. Do me thonë ti ke përgjedhë dy gjyshet për një befasi. A me ndonë që ato dyja kanë mu botë lumë të rakur e kuptojnë? Po. A kanë me qajtë prej gëzimet? Po. E te, a ke mu emocionu? Po. Qa po ki qaf me bo për to, sot? O, bëdu me shku një taku. Një taku të dyat? Po. Qfar surprize ti ki për të dy gjyshet e tua? Lulla i kom le, edhe ja kom shujt një fletë kështë. Ke shënu një letër, a? Po, e kom shënu një letër. A menon që ato dyja kur ti ta lexosh letrën kanë mu emocionu? Po, ka me kajt prizimit. Nona në gjithë e koni bani, se vë është kotini. Po gjyshja jeme, nona në vri e koni shpija. Po, të dyja të jenë bashkë, jenë shumë që nështë. Sa i dan gjyshet e? Shumë si kërë zemë. Shumë i duhe, shumë i duhe në gjyshet. Po, ato sa janë të lidhën me ty? Shumë. Kur shkon ti mi vizitu? Qysh reagojnë ato? Hajtë përshkru nga reagimin? Ljumë në ona që ke orë. A thonë kështu ato? Po, dhe. E qka ju dhute? Oni thëmë, në ona të mija të bukra.
Ju dua shumë. Po, ju dua shumë. Të t'jam brina, kam një surprizë për ty. O, faleminderit shumë. Unë po t'falenderoj shumë, edhe për dhuratën, edhe për intervistën, edhe po t'tham, qëto qëto pelo, edhe po t'tham që ti e një vajzë shumë e këndshme. Mu po mbohet qefi që t'kom një. Shumë faleminderit të t'ja brinit. A të përqafoj një herë? Po. Hajde. Por si ishin emocionet e nënës gjatë kohës kur ajo po tregonte dashurinë që kishte për gjyshet? Emocionet e mia për Dorelën janë gjithmonë të mira, edhe pse shumë pak kohë kem ndajt me ta, apo dëmi u përkushtu, po prapë është shumë e mirë. Është një vajzë që gjithkohë shekon ndër me pas si Dorela. Është shumë e dashne, si me familje, si me krejt njerëz që isha, bëhet shumë e lumtur, ja pozitivitet, por sidomos me familje është tepër e lidhme. Na falem pak edhe për surprizën. Dorela kishtë vendosë për dy gjyshet e saj. Qka, qështë jenë diti kur vetë se të ka thonë që po dhe? Shumë mirë se, apëden, po të thomë, është shumë e lidhme dhe jenë befasu se unë e ditashkë e lashën atë mënyrën e vetë lirë, cilën po do me përgjellë. Edhe kej përgjellë e jonë për të dyjat. Nuk ka dashë me i? Jo, nuk ka dashë me nda, Dorela, asë njëna. Qështë shpendan se ka me prit vjera dhe nona jote? Shumë mire, presin. Ato, une kom pas nana, normal gjithë kështë edhe nanën, po edhe vjera ma ka zavendcu nanën e dytë. Zdim, ka prit shumë mirë. Unë zdi, unë ndina shumë mirë. Çdo ditë flas me to, çdo ditë. Edhe pse ne pa mundësi shumë të madhe për të taku për ditë me to. Shkaku i punës, ama unë e kom prit, po thëmë si 9 ditë e kam. Unë jem kanë shumë e reje kur jem njoftu që 20 vite ma jem bashkë. Edhe asë një herë, shumë thonë, së më ka da prej fëmive të vetë edhe kom pas ju si vjerë, rejera, raporti reje vjerë, po gjithë mund e kom pas i nënë temën, edhe së më pengon asë një gjasë, si kur nënën temë, edhe ato njajt i konsideroj të dyat, si për të mi, si për të keqë, abden nuk është që është një tip që të mëson shumë për jetë. Lidhja ju i prapë është e fortë? Shumë është e fortë, shumë e fortë është njëherë për njëherë, edhe besoj 20 vjetë nuk jam pak me kanë me një familje. Jënë të gjithë mrekullushëm, kom pas fatë. Në që se konsiderojnë si nanën e vetë, atëherë ajo së është raportë për mu. Se unë e po shosët që po bojnë, abiden non stop, abiden asi grindje pa lidhje, asi po duhet më njësë prej nanës vetë si cila, për me konsideru edhe me pas raportet shnusha, për shamë të nanës tonë të pengon diqka, më në shmija thonë edhe asaj, pse jo, së është nana jote. Për derisa e ke marrë djalin e saj, është nëna jote. Kur kemi bisedu me vajzën për surprizën, të regoj që janë në të njëjtin vend. Si është raporti i nanës tonë edhe i vjerës? Shumë mira, shumë jënë të mira. Unë e zdallu në dhe një ko që e kom të lirë, për me dalë me tonë i marrë të dy atë dalë. Se është një ndjenja ma e mira kur dymi katesha dhe më thonë kalojnë shumë mirë. Me zvete. Odo ne i kom bo sot të dyat bashk. Sa isha të kapër të dyje, po? I kom bo dyat bashk të vira, janë të dyat, ato përna presin. Ndërsa tani, erdi koha që së bashku të nisen për t'i takuar gjyqet e Dorelës dhe le të shohim reagimin e tyre. Përshëndetje si, a e mirë të qefë, jo, a e një mirë të qefë, e mirë falë të dyja ishin shumë të lumtura për këtë befasi. Na kemi një arsye që kemi ardhë këto, është Dorela e bukur, kjo ju ka përgjith juve për një befasi dhe s'ka dosh mi undo, as njënës edhe as tjetërës. Më ka të regu që është shumë e lidhën me juve. I ja kumpru dhe lullë që të. Aha. Edhe dy çokolada. E pse ke vendosur me pro lule edhe çokolada? Pse unë i du. Hajte nëna Nagi. Faleminderit që ke me dushan. Faleminderit që ke me dushan.
Faleminderit. Përveç luleve, Dorela ka edhe një letër për juve. Unë po e shoha dhe Ivon që po e përjeton shumë këtë emocion, po është i veçantë edhe për Ivon. Po unë kisha kërku Ivon mja lexu letrën, jo Dorela, sepse Dorela është pak e vogël. A bën mami mi lexu letra që ki për gjyshe? Hajde. Dorela ka shkru nga një letër të dyja, ka pas dëshirë me shprej dashnin që e ka për gjyshet. Në... brendve që... për nënë Nagji e ka shkru. Nënë Nagji, me anën e kësaj letre, unë dua të them se ti je një person shumë i rëndësishëm për mua dhe arsyeja që të kam përzgjedh për befasi është dashuria e madhe që kam për ty. Nën, ti e din që unë nuk mund të kaloj ditën as javën pa të vizituar dhe pa folur së bashku në telefon. Unë e di që prej disa ditë do jesh larg. Larg meje sepse do të shkojsh në umre. Unë të them se do të më mungosh shumë dhe dëshiroj të një udhtim sa më të mbar atje. Edhe të dua shumë. Faleminderit shumë që ka jeme që ke dëshiru me më mashkru këtë letër. Shumë du, shumë që ka jeme du. Kjo ka që vëgjel me ditë, kështu me orë më vizituë me më bo surprizë, faleminderit shumë pisoj, shumë. E i du shumë, shumë i du thminën e shumë. E mu më gëjnë edhe këtat mëdhaj të reja të djelte se i kam shumë të mirë. Unë e po ta një intervistë me Ivon, do me thonë me Rejan. Më tregoj që keni një raport shumë të mirë bashkë. Vandeja edhe u emocionu gjatë kohës kur ka folë për ty, tha që më jep shumë këshilla, edhe kemi një raport shumë të mirë, edhe të regoj që ke pritë si fëmine soj. Vëllë, që ashtu e kumë pritë shumë mirë, shumë kalujnë a mirë me ta, krejt, ma mirë zdi që shumë faleminderit pe soj, shumë. Qëka të bënd të lumë tërë masë shumë të reja? Me të tana më bënd të lumë tërë, më thretë për shdo ditë, më thretë në telefon që shi, mam që apo banë, a je lëdhë, e që të në fjollë të mira, mas shumë të të bojnë të lumë tërë. Tandi, erdi momenti të lexojmë pjesën që ka përgjyshen nga shtëpia e nënës. Unë jo rastësisht kam bërë bashkë sot nënën e vri, sepse të dyjat janë gjyshet më të mrekullueshme në botë. Kjo që kam bërë sot për ju, do të jetë kujtimi më i bukur. I familjisë time. Time. Nana në vritë të kujtohet kur doja iku në Gjermani, a ditë të shumë u mërzite. Unë asë një anë nuk do të shoh lot në sytë e tu. Dhe me anë të kësaj letre dua të them që për gjdo mërzi e gjdo takesh, unë do të jem pranë teje për të mbështetur të dua nana në vritë. Jam në rinja petë se këm qik. Ishte një emocion shumë i bukur letra, apo jo? Po, po. Prej këtë djale, a të emocionoj këtu mësë shumë të? Shumë. A ka qenë një moment shumë i rëndë për ty për cilja djalit për në Gjermani? Momentet me përshkru. Këtu janë letë të gëzimi. Pa, se... shumë e kumë pritë shtirë, po mirë shqeqërë zotit, të shku një familjet mirë, e ka një nusët mirë, e pritëm një vojzë, ta shtë të më jarë në njëtë, unë e kam edhe vjerën, ale edhe vjerë jam vetë, mirë shqeqërë,
mirë. Do me thani kuptan shumë mirë këto rapo. Shumë mirë, shumë mirë. Unë mundu na maksimum mjunejt gotë për gjithë shka. Po si do qoftë edhe pse pas këtë dy dia më afër, për cilja e fëmis për në gurbet është pak e rëndë? Pa, e rëndë, vëlla. Se regullisht i ku morë lakmi kur kanë shku dikosh jashtë. Mm-hmm. Kom thonë, a, të këmë kishëm shku edhe djemë të mi. Po vëlla i shtirish, për tu i, s'po të dhim ka ju ti po të dhim kesh qonë. Se po të mungoj ke. Unë e kom thonë, qysh po kojnë që pi për cilin, pa ja nuk i shkon kalaj, se kom për cilë fëmijët vllaznive, të motrave, motrën e kom për cilë në Amerikë, veç të e vlatës, se shko kushi. Me që ndale të ibo, të vajza, sa të ka përmbush njët? Shumë. Shumë për gjithë shka. Me të ta, në asonës kom posë nëmë. Kje me ka së vencu. Me dole më shëtit me kaj. Mun ka vdek na una kër ju më ka unë e vogël. Edhe kër ku më lindë Ibo, më ka bo me dita din që ju më bo na une i kom ditë krejtë se më ka shëtit, më ka bo me tana mirat e botës. Me bo 7 djemë është në kja. Ma ka plësu dëshirëm me gjithë shka. Njëtë. Unë nuk kum pas nanë, nuk e kum ditë qa është, po kjo kur po bëhe o rritë, kjo më ka shëtitë dhe ma ka zëvencu dhe venin e nanë ose venin e krejtëve. Që shumë ka kënojsh pja mua, i shole kënojshin të vetë. Ta shtë nga pëndrojmë temën, kemi me folë për raportin e juve dyave. Sepse i bëm ka tregu që jo përvec se jeni mi kesha, jeni edhe dy shoqe shumë të afërta. Me njëna tjetërën. Kur orë kja, më ka dykë shumë gru e mire, shumë adin mire. Unë në kanë pritë, kur kemi shku të këta, në kanë pritë shumë mirë. Tanë edhe këta, kur jenë orë të najë, që ashtu jenë alidhve të shumë mire, që jenë shumë kalujnë a mirë. Kom të të marë, se edhe të ashtu i bëj kaposqikën e vogël, së në dollë, edhe nusja tjetër e kësojnë e kaposqikën e vogël, edhe nusja e me kaposqikën e vogël, edhe i në dollë, veç në dyja. I në shkuve, për 8 marës, në shpet vjetër edhe në kanë po do gro edhe kanë do në këtëri moj. Këtë dyja, veshës këtë dyja dhe këtëri si zuja, të dyja që shenor, veshë të dyja që ru knaqem. Kja këtëj, këne jam isha kamerën e një gjitha isha dhe veshë nga dyja. Sa bukur, cëllat janë bisedat e juja? Më të shpeshta. Më të mirë, që është të bisedojnë për djelë, për reja, që është janë e më të mirë, që qërë bisedojnë që është fjallë të mira, gjithë fullëm për krejtë. Inshallah keni fat e shëndet, jo dyja si gjysha, edhe keni gjithmonë nipat mbesat ofër me ju botë lumë tërë që shukam bosët. Shumë i du, shumë nipat e mesat, shumë të minë i du për stejper. Ta unë e kënaushna me të minë, kënaushna kur të më vinë kënaushna. Këto janë fjallët e gjdo gjyshes, që i ndëgjën mas shpeshte. Unë po ju falenderoj shumë për këto emocione që më keni dhonë, edhe që po ja jap një edhe shikuzve, edhe po uroj që këtë lumëturi me posë gjithmonë e harmoninë familje. E këmë di që ti këmë më bo surprizë. Kalëm tani në një përjetim të një emocioni krejt tjetër, sepse edhe për Dorelën do të ketë një befasi shumë të këndshme. Përshëndetje, Arben, a e mirë, që shje? Mirë, falem dhe rekshë që një. Që, mirë, kjo është Dorela. Prej sot je pjesë e klasës. Dorela, po të pëlqen piktura? Këtë dhurat e ki prej mame, do me thonë mame, po të regjistran kursën e vizatimet. Sot, mase është edhe dita e parë, do menoj që duhet të pak në bashkë punim, me zgjedh një punim, për moshën tone, diçka që ty të pëlqen ma shumë,
edhe me tregu pak kreativitetin tan, nivelin e vizatimit, edhe mbaz të këtij niveli të vizatimit na mande edhe vazhdojmë detyrat e radhës. Zakonisht kur janë të ri, edhe këshillat, edhe kritika çdo herë i marrin, domethënë si të mirëqena. Uroj suksese. Edhe inshallah i realizohen gjitha ëndrat. Sa e lumtur. Se kam një mrekulli. Ajo e shijoi shumë edhe surprizën që nëna e saj kishte përgatitur për të. Kurse ne urojmë që Dorela kur të rritet të arrijë shumë në fushën e artit.